Jemi rikthyer. Repara do ta nisim së bashku. Ju jeni ndër gazetarët shumë vëmendshëm dhe keni hetuar shumë tendra të cilët kanë qenë vetvete korruptiv. Sigurisht që ne kemi ngritur dyshime sa i përket një konflikti interesi mes drejtorit të Fondit Shqiptar Zhvillimit nga një ra dhe një guzhinier i cili ka përfituar një tender në një vlerë të konsiderueshme. Edhe pse në pamje të parë mbase nga ana ligjore nuk mund të themi me qartësi dhe saktësi nëse është ky konflikt i hapur interesi, po a mendoni duke qenë se ka një reagim nga prokuroria e posaçme përmes këtij tenderi mund të zgjerohet edhe më të hetimi për të hetuar edhe më shumë rreth këtij institucioni? Në rasti konkret, do të thënë, dyshimet janë mediatike dhe, si thua, tenderi është i çuditshëm, kuptimin një shumë më me parashëm, se ne vinë shumë miliona dhe miliona, po 50 milion lekë të reja nuk janë pak para. Janë shënjestruar për të krijuar një menu dhe një seri dokumentarësh. Tashi pyetja është, domethënë, që nga i si kanë gjetur këto kostat që një seri dokumentarësh kushton kaq shumë para, domethënë, sepse 50 milion lekë janë buxheti mujor, mund të themi, i një televizioni të mesëm në Shqipëri, domethënë, ose buxheti i BIA-ve i televizionit më të madh në vend. Pra, janë 50 milion lekë. Gjë e parë që nuk shkon sipas jush ka të bëjë me vlerën e tenderit apo jo? Në raport me atë çfarë do të prodhoi personi që ka fituar. Ngrihet një pyetje, domethënë se si kanë dalë në konkluzionin që duan kaq shumë para për këtë punë. Pastaj varet shumë se duhet me pa dokumente të tenderit se çfarë kanë kërkuar ato konkretisht, se mund të ke kërkuar për shembull që duan, ku diun, që të harxojnë 200.000 euro reklama. Nëse është e tillë, atëherë është kollaj të thuash që po kanë vendosur të harxojnë një shumë reklamash edhe kanë tenderu këtë. Duhet me pa dokumentet e tenderit. Kurse sa i përket konfliktit interesit, nuk shoh ndonjë konflikt interesi në kuptimin ligjor. Fakti që dikush ka punuar te diku nuk e bën të konflikt interesi. Është jo çdo lloj lidhje miqësore për bën konflikt interesi në terma të ligjit për konfliktin interesi. Po në vështrimin tuaj pse SPAK reagoi me urgjencë dhe nisi një hetim për këtë rast? SPAK përgjithsisht ka hetuar çështje që janë të dorës së dytë, domethënë, dhe nuk ka hetuar çështje dorës së parë, kështu që mund të jetë edhe pjesë e kësaj, domethënë që hajde të harxojmë kohën dhe resurset për të hetuar çështje që nuk janë shumë mediatike, por nuk duket sikur kanë thelb juridik. Braj. Në FZF unë kam parë një pafundësime tendera që janë shumë dyshimt. Do jemi në pjesën e dytë me disa dyshime të tjera në fakt, dhe kjo është arsye sepse është një ato ente. FZF është një nga ato institucione që kur i qohet kërkes për drejtë informimi, thotë që unë jam jashtë ligjit për drejtë informimit, për shumë. Pretendon që nuk është subjekt i ligjit shqiptar. Po sepse ne më vonë do të ndjekim një pjesë materiali filmik që ka të bëjë edhe me disa siguracione jete që janë në Shqipra maramonce, apo me paka maramonce të punojnëse. Janë shumë konkrete, në tendera shumë konkrete. Në këtë rastin e këtij tenderi, do të thënë, përveç kësaj pjesë spektakolare, do të thënë, Alfio është një personazh publik dhe tenderi është 50 milion lekë për menu, pa harrohet që është edhe për punë tjera. Nuk shoh në një kështu, nuk është problemi më i madh i vendit, në fjalë. Patjetër, por është një nga rastet ku ne do duhet nisemi të shihemi më pas për të parë se çfarë ndodh me tendrat që ne dim rëndom kanë fituar edhe kriminal tendra, të cilët sipas ligjit do duhet jenë të përjashtuar. Braj, si e shpjegoni u faktin në rastin konkret, në fakt ajo çfarë në sy tek media kishte të bënte pikërisht me ato që vetë djali i drejtorit të Fondit Shqiptar të Zhvillimit e kishte reklamuar në rrjetin e tij social. Dhe pa diskutim që kjo ngrinde dyshime për një konflikt të mundshëm interesi. Po për tek saj, sepse në fund fare është një çështje që i përket drejtësisë. Si e shihni ju faktin që në procedurat tenderuese ne shohim çuditërisht që në pjesën dërmuese fiton oferta më e lartë. Dhe këtu institucionet nuk janë fare të kujdesshme. Apo si e shihni ju faktin që një ent i tillë, siç është Fondi Shqiptar i Zhvillimit, që ka pafund tendera, që kalojnë përpara syve tanë gjithandej dhe nuk ka patur asnjë hetim, asnjë verifikim dhe asnjë çështje të parë me syrin kritik nga ana e institucioneve lizbatuese. Rasti që është publikuar nga media dhe ndoshta teknikisht
ndoshta edhe vetë fakti që kontrata nuk është lidhur dhe ka ende kohë për verifikime shpëton përgjegjësinë juridike apo penale të palëve të ndërlikuara. Megjithse si një rast i pastër i konfliktit të interesit apo i nepotizmit mund të konsiderohet që ka element për argumentim, ka një detaj shumë interesant. Është një tender që me aq fakte sa sjell publiku, sa sjell media për publikun, të tregon që ky tender ka pasur defekte, ka ceduar dhe nuk është bindës në mënyrën se si është zhvilluar. Në radhë të parë unë shikoj një element shumë interesant. Prokurohen disa objekte aktiviteti për të cilat nuk ka asnjë lloj llogaridhënie, nuk ka asnjë modalitet, kush i cakton kriteret, si vlerësohet performanca e shkuar e kontraktorëve që do duhet të marrin pjesë në këtë tender. Mbi të gjitha, kush e ka parë të arsyeshme që ky projekt i famshëm i 100 fshatrave duhet fillojë me këtë menun e gastronomisë, me një përmbledhje, me një fjalor, sepse aty nuk është e qartë se menut nuk do shpikem, fshatrat i kanë në recetat e tyre, dhe me një produksion televiziv për të cilën nuk është kërkuar ndonjë detaj interesant se kjo studio ose ky operatori i cili duhet ta realizoj, çfarë kriterës duhet të ketë, çfarë performanse të shkuar, çfarë titush, nga çfarë shkolla apo discipline duhet të vi. Pra, tenderi, sikurse dhe kostot për këtë lloj shërbimi, si caktohen, a ka një tabelë reference. Kështu që mendoj që SPAK-u, duke u futur nga indicet për konflikt interesi ose për nepotizëm, sepse konflikti interesi është edhe më marrëdhënie e drejtë për drejtë juridike, kurse nepotizmi lë vend për të kuptuar që tenderi është bërë i tillë që të favorizojë operator të caktuar, mund të shikoj dhe të analizoj të gjitha këto detaje, pra si janë marrë vendimet për të nderuar, si është caktuar shuma, si janë caktuar kriteret, si është bërë vlerësimi i kritereve specifike përveç kritereve ligjore për të parë performancën e kompanive apo operatorve, apo dhe organizatave, sepse mesazhojmë aty ka pasur dhe institute të cilët janë prezantuar për të marrë pjesë në këtë tenderim. Unë ndjehem mirë që SPAK-u më së fundi ka reaguar pas një sensibiliteti mediatik, sepse sensibilitetet mediatike ato që ka media, që ka shoqëria civile, që ka aktorë të ndryshëm, po artikulojnë sot për kontraktimet dhe për tenderat në institucionet të ndryshme, por dhe në institucionin Fondi Shqiptar i Zhvillimit janë element të shumtë. Për para se të vija, unë përshikoja databazën që ne kemi me tenderat të Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Po, para se shkoja aty, Brahaj, do të ndalem pak, ju thatë që më vjen mirë që SPAK ka reaguar, po nga ana tjetër, SPAK ka marrë të dhëna mediatike dhe për çështje që janë dhe nuk abuzime multimilionshe. Nuk ka reaguar në një pjesë të tip patjetër me inceneratorët, por ama me Erbarën e kemi diskutuar janë dhe dy edhe me inceneratorët nuk ka reaguar për një kohë shumë të gjatë, ndërkohë që kishte edhe paditë ka tendera multimilionësh për cilët SPAK ka bërë një syqore, një veshur. Pra, parë një këndvështrim duke ne kemi një indikator që e publikojmë çdo ditë. Çdo tender që del dhe njoftohet fituesi, ne e bëjmë një skanim paraprak, që është një skanim i thjeshtë, dhe i vendosim një red flag apo një flamur të kuq nëse tenderi ka disa indicie, disa shenja që mund të jetë një tender me risk të lartë për korrupsion, abuzim, nepotizëm dhe klientelizëm. Në rastin në fjalë, si shumë institucione të tjera, Fondi Shqiptar i Zhvillimit, një në tre tendera që mban, e ka tender të markuar nga ky sistemi ynë automatik si tender me risk. Pse ndodh kjo? Ndodh kur ne kemi disa oferta, skualifikohen ofertat e kompanive të mëdha, të cilat janë më të ulta dhe me vlerë ekonomike më të leverdishme dhe fiton një ofertues i cili nuk është me ofertën më të leverdishme. Ne vendosim një red flag nëse shkon vetëm një konkurent në garë ose nëse ka procedura me negocim për të cilat nuk na justifikohet qartë motivi i negocimit. Ky marzh i lartë, një në tre tendera, të cilët haptazi duket që ka një indicie që mund të ketë problematika, sepse në fakt skualifikimi operatorëve me ofertë ekonomike më të ulët, duke i dhënë shansin operatorëve me ofertë më të lartë të fitojnë, është një problem shumë i madh në procedurat e tenderimeve në vendin tonë. Shpeshherë i njëti operator që sot skualifikohet në një tender, po atë ditë në atë autoritet prokurues ka fituar një tender tjetër, çka lë shkas jo vetëm për skualifikime jo të sakta, por edhe për një lloj negocimi mes vetë bizneseve të mëdha, të cilët favorizojnë njëri tjetrin, secili mban tenderin ku ka fituar vlerën më të lartë dhe i lë vendin nuk e mos bër ankesë kompanisë ose subjektit tjetër që të fitojë një tender, dhe kështu që ndahet ajo torta mes operatorëve të mëdhenj. Nëse SPAK-u shkon dhe shikon kriteret, kostot, mënyrën se si është vepruar, kanë pasur kapacitetet duhura këta individ të cilët kanë bërë
listën e çmimeve të referencës, vlerësimin e kriterieve specifike, atëherë mendoj që ka një vend në fund për të thënë se çfarë ka ndodhur me këtë tender, a ka qenë vërtet një tender që përmes kritereve dhe elementeve të tij, qoftë edhe mënyrës se si është vendosur procedura për të bërë një vlerësim me pikë dhe jo vlerësim me ofertën më të leverdishme, të favorizohet një subjekt i caktuar për të cilin media e ka shfaqur qartë që është në lidhje, në mos në lidhje interesi, në lidhje konfidencialiteti apo në lidhje gati nepotike me njerëz të cilët kanë qenë shumë pranë familjes si një drejtuesi të lartë të institucionit. Erbara, Brahaj tha një detaj shumë interesant që një në tre tendrat Fondi Shqiptar të Zhvillimit del me flamur të kuq, pra një tender i cili ka vend për të verifikuar apo për të parë nga institucionet që e kontrollojnë. Pyetja ime për ju është kjo.